أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجد مشيش من مشروسه فلا دعيمة تتعمل بدم الله فجلات باشر بكين الله جوش بتدربور نتي محمد عليه الصلاة والسلام بفاميليا نتي تباصر تندروار بشوكة نتي بسنين dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasën rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, do të ndalemi inshallah në këtë xhumë në disa gjëra, në disa pika që duhet t'i ketë parasysh robi nëse i zbret ndaj smundit, dhe sidomos kur ky nuk është ndaj smundje e lehtë. Ka smunje të cilat në përgjithësi e kanë fundin e hidhur, edhe mirë po duhet me ditë robit sa gjonë. Qoftë edhe smunje, dhe thonë që në gjuhën e popullit të thonë smunje keqe, ose edhe smunjet e tjera, dhe thonë pavarësisht se sa e rëndë mund tjetë ajo. Prej gjërave që duhet me pas parësysh është kërkimi i shërimit. Gjarave që duhet në pas parësysh është kërkimi i shërimit. Sepse, i dashmion sallallahu aleyhi wa sallam, si kurse transmitohet në hadithin e sakt, inna Allahe lem yenzil da illa anzala lahu shifaan fe të davu. Nuk ka zbrit Allahu subhanahu wa ta'ala në ismunje, vetëm se ka zbrit për të shërimit, pra ndaj, mje kohuni. Urdhën nga profeti sallallahu aleyhi wa sallam, më thonë, mje kohuni. Jo me thonë hasë i mështetëm Zotët, ti mështetër Zotët, po ta kërkosh edhe shërimi. Gjithashtu për gjërave që duhet me pas parësyrë, është se Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e ka poshë shërimin e robit, ka të gjona që janë haram. Nuk e ka poshë shërimin e robit, ka të gjona që janë haram. Pra, e qofë se ke dy laqe, të njëri ke gjëra haram, dhe si që mund tjetë alkoli, ose mund tjetë nëjë produkt nga produktet e deri, nuk e gelatina, gjërat tjera. A dhe kej produkt tjetër e cili është i pasër nga këto, atëherë e kej për dhe tjurë më marë atët pasër, atët që është me i pasër. A dhe zakonisht e kemi ke kalamët për shemun, ke ato shurupet e kolos, ke për dhyri që jam në alkoli. Duhet me u largu prej tila gjëra, ato gjëra që kanë në përbërin e tyre haram, duhet me ju largu. Thotë profetit sallallahu alaihi wasallam, inna Allahe lan yaj'al shi'athakum fima hurrima aleikum, nuk ka po Allahu subhanahu wa ta'ala për ju shërimin tek ato gjëra që i ka po haram. Halali është i shumë, halali është i shumë. Pra nuk duhet një fund një menje të letë robi edhe me përdor haram. Gjithashtu vlezën të dashur, i diçka që në është ta shumica e njerëzve, ose të smunëve, e harrojnë është lutja, duaja. Me i po dua Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe Allahu i madhuruar i është zotur o piti se nëse i lutesh, a i do të përgjigjet. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dhe ka urdhëruar Allahu, ka thonë Allahu fuqiplot, u lutni mu, boni dua, t'ju përgjigjem juve, t'ju përgjigjem unë juve. Pra, është zotu Allahu subhanahu wa ta'ala,
se përgjigjen lutjes së robit. Pra nuk duhet ma harru. Ashtu, sikur se merë shka që të sebebe, shko ke doktore, shko ke mjekë, ka dërgohet, ma analizat, po gjitha, gata tjetër, shto duan, shto lutjen, që o Zotë me zoje, o Zotë na pastro nga gjunahet, dhe gjithë ne kemi nevoj po pastru nga gjunahet, se i kemi qumta, o Zotë boje për hajër, boje është i gratësh, boje me të letë, a ka dhe me të letë, në qovë se, pra, është smunje e cila, thamë, nështë e ka fundin e hidhur, mirë po, kemi një gjurë shumë rase që edhe smunje keqe, përsa është shëru rodi, ka qëtë, ka mori lachet, ka qëtë, shërim, pra, rodi nuk i largohet lutjes, e lutë, Allahum vazhdimisht. Gjithashtu kemi një shembull edhe të dërgumit e Allahut e Ejubin alayhi salam, i cili përmendet në Kur'an si shembull i mirëfillt i durimit, masi jetor një kohë të gjatë në begati dhe mirësi, me fëmijë plot e me pasuri të shumë, e sprovoi Allahu subhanahu wa ta'ala në ismundin dhe i vdiqën fëmia, iku pasunia, dhe a i qëndroj durimtar, falenderoz dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe nuk është vendi me përmend historinë e tij të bukur. Pra, kemi, në qofë se tumë për durim, në qofë se tumë për smunje, e kemi shembullin profetin Allahu të dërgumin e Zotit e Jubin alayhi salam. Mirë po, në fund fare, qëfar thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në fundin e kësa historie? Wa Ejjube idhna da rabbe, dhe Ejjubi alayhi salam, kur ju lut Zotit e ti, ju lut Allahu të fëqiplot, Rab, inni, mesëni dhur, me të vërtet mua Allah, më ka kap mu, e do të thonë sprova, e keqja, sikleti, smundja. Wa enta arhamur rahimin, dhe dhije, më i mëshirëshmi, mëshirusi i mëshirusve. Pra, i tregoj gjendjen e ti, e cila nuk është se ju mëshirëta Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu i madhruar ishte më i diqmi, por se tregoj gjendjen e ti që, o Zot, mu ka kap sikletin, ka kap spondiku, edhe ti e më i mëshirëshmi. Fes të gjendë në lehë, dhe ju përgjigjëm në ati. Janë disa lutje në Kur'an dhezën të dashëm, që është bërë lutja dhe ka hartë përgjigja nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Ka hartë përgjigja. Pra e ka pranu Allahu subhanahu wa ta'ala duan. Si puna kësaj, në Ejubin, Rabbi inni mesën i turru enda arhamur rahimin, o Zotë mund ka kapë. Smunja, edhe ti e më i mëshirëshmi, feste gjemnale, dhe ju përgjigjëm në ati. Pra, inshallah kjo është nga duatë e pranushme me emrin Allahu subhanahu wa ta'ala. Sepse ka po duatë, ka artë përgjigja. Festeqet me adet dhe i përgjigjim në lutjes sa ati. Një po pasarëm se kishte kalu kohë që a i bon të durime dhe një mbështes të Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra, mos bohet robi dhe Zoti në fajtë në mëshirofë, mos bohet robi që ti ngrej durët ka qilë kur ka nevojë. Por se tjetë gjatë gjithë jetës e ti falenderus dhe përmendës i shumë për Allahu subhanahu wa ta'ala, që mos tjetë zonë jonë një zonë i panjohur të këmelajke, por se le tjetë zonë jonë një zonë i njohur këmelajke, si i njohur me përmendin e shumë të Allahu, me falenderimin e shumë të Allahu subhanahu wa ta'ala, me lutje tona të shumëta ditën dhe natën, në dhikrin dhe përmendjen Allahu subhanahu wa ta'ala shumë ditën dhe natët, pra tjetë zërë jonë i njohur, jonë një zërë i panjohur. Që robi, kur ka hamë dhe siklet, atëherë i pimenja se ka një zërë të plot fuqishën i cili ka dorë gjithë qka. Pra, nësë të gjithë në lëhu, fe këshët në ma vihi i njëndum, dhe ja hoqë në lërgum ati atë siklet që kishte, atë smundje që kishte. Dhe në ajet e tjera, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, që ja ka këthy fëmijë në pasonin dë fish. Ja ka këthy për fëmijëve dhe pasoris dë fish nga jo që kishte për para se t'i binte ati smundja.
Gjithashtu vlezën të dashur, duhet që robi t'i di dhe t'i mësoj edhe disa lutje të cilat këndohen kur robi ka siklet dhe smundik. Prej tyre është një lutje që ne kam sunë edhe i dashmion sallallahu aleyhi wa sallam, Allahumma rabben nas, o Zot, robi i njerëzve, idhëbi bëse, largoje sikletin, ishti edhe të shafi, shëra se ti e shërusi, shifa e lalu, la shifa e illa shifa, dhe nuk ka shërim, përveç se shërimi tak dhe me leje tak, shifa e lalu dha diru se kama, një shërim i cili nuk le pasoja. Shisa dua, salutje e madhe dhe përmbledhje se që është, pra i mbështetet, robi Allahut fuqiplot, i drejtohet atij që është krijuesi i gjithçkaje dhe Zoti i njerëzve, i lutet robi Allahut që ta shëroj, se nuk ka shërim vetëm se me lejen dhe me emrin Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe ajo tjetër shërim i cili nuk le pasoja, dhe shpesh herë ndigjen për ilaqet që kanë efekte anëzore, kanë efekte kujtësore, po edhe mora shumë të milaqin, jo të shnoshesh, jo të këpëson kocat, jo kjo, jo, jo. Edhe, qëpar thotë profetës e Allahu alaihi wasallam, ke kjo dua që na mëson neve, ke kjo lutje, shifa e la ju ga një rusakama, një shërim i cili nuk lem pasoja. Thonë shërim të blok dhe pa pasoja. Gjithashtu, profetës e Allahu alaihi wasallam, dikujt i cili ishte aku për smundik, i ka thënë vendose dorëtate aty ku ke dhimje. Donë në vendin e dhimjes dhe thuj Bismillah tre herë. Thonë Bismillah tre herë. Pastaj i thotë, thuj 7 herë, A'udhu bi izzetillahi wa kudratihi min shërri ma ajidu wa muhadir. I lutëm Allahut në fuqinë e ti të madhe dhe në madhështinë e ti të madhe që të mbruj mu dhe të largoj keqen e asaj që unë djej, të keqen e asaj që unë djej. Dhe se të dashëm, nuk është të thonë, po i përmendim të si lutje, por se nuk është të thonë të imani me në të ashti. Është një libër i vogër. I le, e fut ke gjepi, dhe ke në te gjithë shka. Edhe Allahu është përblef ati që i ka përblef, dhe si e ka qujt Hisnul Muslim. Hisnul Muslim, ajo kështjela që mbron besimtarin. Ashtu si kurse marrin kështjelat në mbroj mbretërin, edhe besimtari ka disa lutje, ka disa dua, të cilat e mbrojnë atë gjatitës dhe natës, në çdo gjendje, në çdo për çdo hap. Pra është e njëra që çdo kushi më e pas. Çdo kushi më e pas këtë libër të vogël, dhe aty ka gjitha lutje. Që kur del nga shtëpia, kur hyn makinë, ose në mjet, kur vozit, kur shkon në vend huj, kur kthehet në shtëpi, kur hap ushqim, kur flet gjumë, dhikrin përmendin Allahut që bëhet në mes edhe në mbrëmje, kur ka siklet, kur ka frymë, pra për çdo rast, për çdo gjë i ka dua dhe lutjet mrenë. Dhe i zëndashëm, ne shpesh në jetën tonë ndigjen për lloj-lloj smunje, ndigjen edhe për gjëra të cilat mund të klasifikohen ke smundiku, por se vjen nga sherri dhe e keqja që ka njerëzit. Siç është si keqja, magjia, më thënë tash. Mirë po nga vinë këto? Nga se njerëzit janë largu nga rruga Allahut subhanahu wa ta'ala. Janë largu njerëzit. Dhe po unë largove nga rruga Zotit, atëherë ke ndjek rrugën e shejtanit, se dëgjone e mira dhe e keqja nuk ka të mesme. Dhe sa më shumë të largohesh nga rruga Allahut subhanahu wa ta'ala, aq më shumë dhe më afër shejtanit duhet të jesh, i cili është armik i përbetuar i njeriu derisa t'i dalë shpirti, derisa t'i dalë shpirti. Ai nuk kresht duke e cënu njeriu dhe duke u mundu që ta nxjerrë nga rruga Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe duke e shku njeriu duke ndjek rrugën e shejtanit, atëherë bëhet më i keq. Nuk i hynë sy e mira robët, nuk do të pa njerëzit,
njërë. Edhe i gjenë që i bën njëriju të keqë, i bën ma gji, ditër për shqitët, e ka haset, e ka smirë, e shef me sy të keqë, si e si talendohë. Edhe nuk i kna që shpirti vetëm me kaqë, por se do të shohi keqë e më keqë. Mirë po, nga ana tjetër, njerëzit prapë duke u largu nga rruga Allahut, nuk marrin masat mbrojtëse. Dhe, kur u detë aty në nësiklet, shkën këtë doktore, thotë s'ke i gjohë, sepse nuk dalin, aty të dalin parametrët, dalin pasër fare, po në analizat, je mirë, po t'i kënë siklet. Edhe qëpar për në rovi, a, ishte i hoqë atje, a, ba, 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 ba. Ose, filon të eqin, ose, ke filonja, o, faqore moda, ajo, t'jep zirje, t'jep drejtim. Edhe i gjen njeriu që e kërkon shërimin ke falxhorë. E kërkon shërimin në thojza ke shëjtani njerëzve. Dhe jep parë. Apo nuk jam edhe në tashtia me një qikë politikanë në këshu, dhe më thonë trektarë një fjith, e blejnë në robin, qovë se ka pasomi të fusin aty në thetra, dhe jep pare ti se dhe gjesh shërimin, jo do të kosh kurbanin të iman vend, edhe ti nëzirë nga qiti, nëzirë nga qiti. Ku zgjidhja është e lehtë fare? Zgjidhja është e lehtë. A ju thamë me me për aklimin e vogën që me majtë me dhene? Po robin, si ka mundësi që të gjithë shërim, kura i largohet nga rrugë Allahu Subhanahu wa Ta'ala, totalisht. Jo të lezëm. Është dhirja, theu ke Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bështeti ju Allahu Subhanahu wa Ta'ala, boj të dua dhe lutje njësën dhe mbrëmje, ledzoje Kur'anin, falë namazin, largohu nga harami, hajde ke shpia Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ule kohën mësejtë dhe kërkoj brojti Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kërkoj shërim Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dhe sa më afrë Allahu Subhanahu wa Ta'ala t'jesh, a që më imbrek dhe jesh. Dhe sa më lërë rrugës Allahu Subhanahu wa Ta'ala me qenë robi, atëherë a që më i godit dhe t'jep nga këto likësi. Pra dhe e zëmë duhet që në rast të tila, duhet që me nëzik njerëzit me përpitu Allahu Subhanahu wa Ta'ala dhe me reflektu, dhe që ose ata duhet të gjenë shërim. Qofsa ata duhet të gjenë shërim. Pra janë të lutje, janë të dua, gjithashtu duke u konsultu dhe me njekur, dhe që me pa se ka raste që robi ka probleme së pëmangë, do të marrë i lachit, edhe dhe thot, a mon, duke që kam bëgji, jo këni, se bëj gjumë në rahat, se fillon njëri u luft, bëhet me fiksime, edhe i duke që kur shakondra, i duke që kur i not në i gjokë, edhe, qëfar duhet me bëhet? Vrap, hajde se qënë ke hoxha, në u kënu. Jo, me i bo dua Allahu, me bo dhe kontrol, me bo dhe analizat, me pa dhe vetëm, në mënyrë që merë edhe kjo shkak, edhe ajtë shkak. Se kur ka thonë përkërje sa dëvalës me ka zbrit, Allahu nuk ka zbrit smundje, vetëm se ka zbrit i lachin, prej lachit është dhe lutja, po prej lachit është dhe të qëshë ke mjeku. Gjithashtu, vlezën të dashën, galutit e veçantat të cilat ja kamësu Gjebraili a.s. profetit tonë sallallahu a.s. është Bismillahi ardhik, min kulli shejin ju dhik, min shabri kulli nefsin e uajni hasidin, Allahu njëshfi, Bismillahi ardhik. Pra, me emrin Allahu të këndoj, dhe i lutëm i Allah që të shëroj prej qdo gjëje dhe keqe, që të lëndon ty prej qdo shpirti, ose syu të keq, ose syu të hasëgjim, Allahu të shëroj. Pra, janë të dua e këtë lutje që robi duhet i ketë parasysh, dhe si kur se thamë që duke marrë shkaqet e dura, duke u afruke Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duke ju kështetë Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duke i bëhë të dua këtë lutje, duke u konsultu dhe me njekur, në mënyrë që robin t'i marri të gjitha shkaqe në regullë. E lusim Allahu Subhanahu wa Ta'ala, që t'i japi çdo musliman i cili ka si hep shërim të plotë. E lusim Allahu Subhanahu wa Ta'ala, që t'na japi neve mirësi e begati. E lusim Allahu Subhanahu wa Ta'ala, që t'na bashkoj neve këshu si kur se jemi në gjennetet e larka. E lusim Allahu Subhanahu wa Ta'ala, që t'i ihmoj muslimat ku dhe ku janë. Wa sallallahu wa sallim wa barik
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.